Policia e shtetit ka arrestuar 5 persona, të cilët dyshohen se kanë lidhje me grabitjen e ndodhur me datën 9 prill në aeroportin e Rinasit. Mësohet se 4 prej tyre janë bashkëpunëtorë, ndërsa njëri prej të arrestuarve dyshohet se ka marrë pjesë në grabitje. 4 persona janë ndaluar gjatë aksionit të dieshëm të policisë në Elbasan dhe mësohet se janë Ronaldo Sula, Saimir Çela, Fëbeqiri dhe Elkon Bengasi. Këta persona dyshohet se kanë ndihmuar autorët e grabitjes në Rinas, si dhe kanë modifikuar furgonin që kishte mbi shkrimin hetimi tatimor në ngjarjen e ndodhur me 9 prill në Rinas. Ndërkohë që në qytetin Elbasanit, edhe mëngjesin e sotëm, po kryen kontrollet e shumta në disa prej banesave ku mendohet se janë në pronësi të personave të dyshuar. Në njërin prej banesave është sekuestruar një kompjuter. Po ditën e sotme raportohet se në prangat e policisë ka rënë dhe Eldi Çala, vëllai Klement Çalës. Përfshirja totale në grabitje dhe në realizimin e saj, mendohet të ketë implikuar 12 persona. Deri tani policia është treguar mjaft hermetike me operacione që lidhen me këtë ngjarje, ndërsa aludimet kanë qenë të shumta. Servisi ku dyshohet se u bë modifikimi i mjeteve ndodhi në periferitë të Elbasanit, ndërsa ishte marrë prej 6 muajsh me qira nga Klement Çala, i cili po ashtu është shpallur në kërkim nga ana e policisë si implikuar në grabitjen në Rinas. Kujtojmë se për ngjarjen në Rinas, përveç Admir Muratajt, i cili u raportua se u vra pasi shkëmbimi zjarri me policinë, ende nuk ka pasur deri sot emra konkret. Lidhur me këtë dyshohet se policia ka rënë në gjurmë të arrestuarve pas prova të mbledhur në furgonin që u përdor për të hyrë në pistën e Rinasit. Hetuesit kanë dyshime se pjesë e këtij grupi ka qenë dhe një femër e cila ka kryer veprime aktive në grabitje. Policia gjatë këtyre ditëve ka mbledhur dëshmi dhe dhëna në disa qytete të vendit, si Tiranë, Elbasan, Fushëkruj, dhe janë bërë hapa konkret që mund të çojnë në zbulimin e grabitësve të tjerë. Gjithashtu, sikurse është komentuar, edhe për personin i cili dogji një furgon në afërsitë të Bathorës për të shpërqendruar policinë, janë gjetur të dhëna që mund të çojnë në identifikimin e tij.